Di që për ty është minimale, se ju i keni ranët, a pëtën një mundësi të vogël me ma dhon pak, se na si familje jena ashtu, dhe jena kun pak dhe, po jena ashtu, jena rrit, jena bo shumë. E kati dytë është veç në tulla, e pa edhe vetë qysha. E familja o të mhek shumë. Kanë se me një rrugë nonës, me një penzit babës, ngosht e kena. Që kishte mujt diçka me mnimu, me investua, pëtën veç katën e dytë, fasad me shtru, veç dorën e parë, fasad, qatë kolmin me na i ndreq, qatë kolmin, unë me qef, me dëshirë të amën kisha pas që me rëzu krejt, krejt temel, babë raft me tokë, me bo me ma ndërtu tre, po s'po du me të gushtua, pëtën, qaq, pak me mundësi tua, veç një fasad me adhon, kolmin pak do tulla, veç një nxemje qendrore, që kishe mujt tash unë s'po di, Pra, kërkesa e bujarit është me ma ngjit dorën, po, Në shkur pak në shtëpinë e tij të prindit e tij ku i ka. Kërkesa e bujarit është mja qiu në atë motër. Që tash, a din? Po, pa i gore për thëm. Është tepër që kjo, po din? Me mujt me investu, me grabit, me mor, me zene. Nuk më intereson ajo pjesë, më heq. One, një mobile nuk investoj. Nal, haroje që zan, pik. Punkt. Jo, jo, më jo. Nal, nal, qëre. Unë shamu i me të nimu, unë ko me të morë ty atje. Tani ti atje tu është punon se krej shëptar, edhe vjen gëzove dhe ja ndrej shpin familjes tonte. Po, Natyrisht, jo. Po le ki, apo ta blej ato kirin, apo do nga ato, do në ato, më s'pe do edhe me shpirtin më ta jap, apo Jo, don? jo, unë po ta se seriozisht. unë tek e punit kam ardhur me ty në Gjermani me jetu i Okej, dojsh. Po tëre. kur të kthehemi apo dhe verës vim pushime me pas dhomën Ka një tonë. anë, unë shkoj të kon tjetër pushoj, nuk më intereson heq, le të mërvihen E ato. s'vjen të të mita? Najnë more, po të e bëdola, të për me me po më në që vjen të shpja jute që të me që ai ram myk që veke a? Që që lëndë të ropa capta që të të rruga? Najnë, do pelena shërta, najnë, igli që ajo, najnë, nuk vjen aty. Për bedoli ka menu që shkojnë të shpia vet aty, është katastrofë është Ata aty. kanë qef me të po njerë vjet bile. Kajnë anung, najnë kam thonë, pik, mëse s'gat mua betin. Kryu, kryu, kryu. Eden, Ë, mirë. Atë Seba, cila është pyetja e tretë që kemi ja bo bujarit? Okej, meine Frage është kështu, Kush? E pyetja ime është, frage, është kështu. Unë e kam një vla, është gay. Oh, Zedati, ai kështu është bodybuilder apo din, apo është gay? E din familja po? Po, normal që din familja. E tash, ai jeton, a din, te meine Hause, jeton me mu. E tash unë kam dosh me të fet ty. A është në problem për ty, se ai jeton me mu aty, a din? Edhe ka një herë i vin, do gjasi shok, me ngjyra që janë të lepeta që shto flokt, me shumë ngjyra janë ata, edhe bin ka një herë bujnë zanet që të shtëpia jam, unë nuk i pengoj ati në kur gjohesh, a din? Edhe ata pine që ashtu që halakotin ka pa ka shtëpia, e ty atë pengon ai se kur vjen ti me jetu aty bashkë me nive, a din? Me një shtëpi jetoj, va? Ja, pu me një shtëpi jetujna. Jo, më jo, s'e kam unë naj teloshe, ai gej o për vete, ai tek e funit, ai biden sot njeri pe përcakton vetë identitetin e Po, është normal. Demokracia që të pi po unë s'e kam naj teloshe, drejt me të kallzu për deri sa s'ma lëshon dorën mua, po den. A din, shisho, nuk më me garantu për që ato, se ai, tash që ashtu është, unë s'më me ndryshu vlojnë tem, apo din? Jo. A vjen me ata shoka shoqa që mi thonë që i ka ata, në shta dhe të lëshojnë ka njerë dorën si di veç. Jo. Unë bërë ato s'me garantu për shta për të vetja, mund është të me jetu me që ato, unë kam qef me di zanët për fillimit, a din, se Jo, tani, kur ma din me ma qarë truni unë e qi motrën tani, apo din të myti krejt, a pe kupton? Që tash më kazuje, do të kam qef mi prej zanët krejt, mi prej në vap. Jo, Mirë, po besoj jo, që e përbi, bujari e u pajtu përbi. edhe në këtë pikë. E përbi edhe këto e përbi. Ai Okej. gjinja kam përbi tulla, po e përbi. U kry. Edhe këto e kitë kry. Okej. Mirë, Bujar, cila është pyetja e tretë cilën kishe pas qef mi ja bo Sebahatit live këtu në emisionin Ku rafte ti turpa? Mirë, më pyetja e radhës është edhe më pak është pak si qysh më thonë se kështu unë kum pas një jetë të vështirë, po vjen se me të kallzu drejt, Sebahatin se Sebahatja e deni kum kallzu unë jam kun katër herë i martum bab. Shka? Shka ki fon? Unë jam kun katër herë i martum bab. Tri të parat s'm kam bo fëmijë për që ato i kum lëshu. Ke? Kjo e katërta është e Tetovës, po mirë e kum pas me të, e kam një djalë me të, ama jam i dam. Djalin e kam 13 vjeçar, ata jetojnë në Suedi tash. Ai djali ma ngjet dorën ku pas kohë çdo muj, edhe në pe i kursimeve të veta mi qenë ka 50 euro. Faleminderit për tina, atë që s'po më harron, edhe pse kum pa që 7 vjet, veç. Të dhe në kamera, tash po ndal kamera, dhe që po shihem. E unë apëdem, po du me ditë mi se o, se po atës, a i pengon kjo që unë e ku me pas ka herë kontakt me ta, nashta i lyp në herë e më ardhë në Gjermani, apëdem, edhe me shetitën e pak ato, o, unë e kthej, ai s'ren 2-3 ditë, sa i ka shkullën, se në të në Suedi, sa i është shkull. Veç në herë e më ardhë, pak shkurt me nejt, kthejet, se unë e s'unë e hupi ato, se tek e fundit e Vlad e kam, që të mvetet i nesër me pas e Vlad. Vëden, Unë ta qi familjen. Ka mirë që jam të të thonë, unë e familjen komplet ta qi. Seriozisht po thom. Se s'ngi ka zuq të zane pak më herët. Najn, unë që të në nuk e kam po që ky ka në Unë fëmijë. duhet që Kum kall- Najn, nuk e kam ditë. Kum kallzu Shele mëre. gojën, po thënë se ta qi atë motër ta palicëm nel ka ditë përpara Ej, kështu. ej, mos Shele fol me gojën, po motra. thon, Me motra, me familje, me hola, me krejt shka ki ti shkërven një ka një ren. Po ti shkërdhej fshadon e ty, Po ta ha? qi më ratë më, po të shaj të fol, të e bedola, ti po menon që durejnë e ty që shtë me fëmija? Wallahi veç je famën se në mënyrë Shka shkëqin e fol. famën, gojën ta qky Mirë, krejt, mirë, si majmuni të dashur, dreqit, kemi qifsha motrën ta rrethana të qifsha. tjera. Jo, Po, bre, nuk po, është po, ne. po, motra, Najn, ej. Nuk po mundesh me qetsu, kjo nuk është normal, unë që do na me menu, s'ka kazu ma herët pi Kom kallzu, Edhe more. nga çfarë po them? Kthemi çato 100 euro që ti vash tu i çto në mizon. Kthemi më një herë, më një herë. Si ka me pagu pa rrymën? Ta qifsha rrymën e nonës, ta qifsha. E, a Mërë për mërë mos me zhvash. shon? Mshele më regojen, unë e mo nuk ri qëto. Le të minoj që do zenën. Naj, naj, da se një katastrofe. Krejt motrat kam e të qi, veç më kish përzu në hotel, okej? Se që ato po m'bjanë e note, se Kom për sene shfrytzu, tjera a po për pa pore, qim shteshe mi mund hongër? marim. Tu pa Qysh? qim shteshe mi hongër Po se ato? s'ta kuj ke të topin me lepister me hungër, s'ta kuj ke ty. Shifsha nonën ta qi. Po e se bat, ka dalë mëre, po ka dalë ti... Qfar një...